ju prezantojmë Endomodel, një teknologji e re, revolucionare për përmirësimin e trupit tuaj. Endomodel përdor energjinë elektromagnetike të përqendruar për të nxitur veprimin dhe aktivitetin e muskujve tuaj. Kjo do të thotë që ju mund të arrini humbjen e masës gamore dhe të keni muskuj të tonifikuar pa që nevoja të kryeni aktivitet fizik dhe pa ndjerë lodhje. Endomodel është një teknologji që stërvit trupin tuaj në mënyrë të pazakontë. Ajo ndihmon në tonifikimin e shpejtë të muskujve dhe djegjen e yndyrnave përreth tyre. Endomodel nuk kërkon shumë kohë, sepse një seancë është sa 4 javë palestër. Kjo teknologji është një investim në shëndetin dhe pamjen tuaj. Për më shumë informacion dhe konsult të personalizuar, na kontaktoni sot. Nisni rrugën tuaj drejt një trupi të fortë dhe të shëndetshëm me Endomodel.